Ndrojm temën e informacioneve. Nagib Salihu dhe Jeton Rexhepi, punësuar në stacionin policor në Preshev, kanë shpëtuar një 20 vjeçare nga vdekja e sigurt. Kacipupi në fshatin Rahovic, policët Nagib Salihu dhe Jeton Rexhepi do ta kujtojnë gjatë. Këta dy policë në fund muajit janar i kanë shpëtuar jetën një 20 vjeçare, e cila për shkak të ndonjë arsyeje ka dashur që të bëjë vetvrasje. Nagib Salihu dhe Jeton Rexhepi, punësuar në stacionin policor të Preshevës, kanë shpëtuar një 20 vjeçare nga vdekja e sigurt. Kacipupi në fshatin Rahovic, policët Nagib Salihu dhe Jeton Rexhepi do ta kujtojnë gjatë. Këta dy policë në fund muajit janar i kanë shpëtuar jetën një 20 vjeçareje, e cila për shkak ndonjë arsye ka dashur të bëjë vetvrasje. Atë mëngjes, edhe pse nuk kanë qenë ndrym, po qëndronin në një lokal ku një bashkëvendës lajmëroi se një vajzë shqetësuar dhe duke qarë ishte nisur drejt Kacipupit. Një vendas në lajmëroi se në afërsi shtëpisë së tij kishte vrejtur një vajzë e cila duke qarë ishte nisur drejt bregut të Kacipupit, duke thënë se nuk e dinte çfarë kishte, por se ishte shumë e shqetësuar. Edhe pse nuk kemi qenë detyr, unë dhe kolegu jemi nisur me vetur drejt Kacipupit Rahovicës, kemi vrejtë se ngurishte me një lartësi rreth 50 metra gjendej një vajzë që po qante. Ndërkohë na u bashkua edhe një person dhe së bashku u ngjitëm deri tek vajza. Kolega kishte biseduar me të, ndërsa unë me atë personin shpejt e kapëm për duar dhe arritëm ta largojmë nga gurishtja, thot polici Jeton Rexhepi për cilë Preshevakom. Kjo vajzë ishte shpëtuar nga ajo më e keqja, andaj edhe më vonë pas dhënjes së ndihmës së parë u dërgua për dhënjen e ndihmës së mëtejme shëndetësore.